Në datën 4 vjetor, kur u krijua qeveria, pati një votim shumë demokratik. I pari që mori më shumë vota ishte Luigi Gurakuqi, dhe pasta u rështuan të gjithë të tjere që u bën antarët të qeverisë së Vlorës. Lev Nosi që nga ta që u rivotua, bashkë me Petropolgën, që ishin dy ortodoksë prezent në qeverinë e Ismail Qemalit, po përsëri kuvëndi Vlorës votoj në mënyrë demokratike dhe zgjodhi qeverinë e parë shqiptare më 4 vjetor 1912, ku përfaqësoi dhe elementi musliman dhe kristianët dhe katolik, zëvendës kryeministë. Edhe ortodoksët dhe katolikët. Dhe ortodoksët. Kështu që qeveria që kompozua përfaqësonte të gjithë komunitetet fetare që përbënin Shqipërinë.